Sigurisht që gjatë qëndrimit tonë në Saran, nuk mund mos takonim Najada Elmazin, një sarandjote shumë simpatike dhe e këndshme, dhe jo më kot ka rëmbyer kurorën e Miss Saranda vetëm kur ishte 15 vjeç. Por ne së fundmi e njohim si regjizore dhe aktore shumë e talentuar. Përshëndetje Najada dhe mirë se erdhe tek edicioni veror. Përshëndetje, faleminderit juve dhe mirë se erdhët. Kemi ardhur pikërisht këtu tek plazhi Pema e That, me sa diun është vendi jot i preferuar, një ndër plazhet e tua të preferuara këtu në Saranda, apo jo? Po, sepse është larg qytetit, larg zhurmave dhe duke qenë se ka shumë ishuj afër, unë shtektoj herë pas here dhe eksploroj. Dhe ndryshe këtë vit nga gjithë pushimet e tjera, nuk është se kam qëndruar fiks në një vend, kam qëndruar në veri dhe sa në jug. Jam marr me hiking, pra me eksplorime për sa ju përket vendeve, kulturave, njerëzve, në gjithçka. Najada, na thuaj kujtimin tënd më të bukur që ke nga Saranda. Kujtimet e mia janë të pafundme. Kur kam qenë fëmijë, ndryshe nga fëmijët e sotshëm, rriskonin shumë. Shkonin me notë deri në mes të detit, deri te fari apo deri tek anijet e huaja që na hidhin konserva ushqime, sepse ishin të jashtme dhe ne nuk i kishim atëre. Dhe një tjetër ka qenë bashkë me shoqjet e klasës, jemi hedhë në dhjetor tek pasqyrat, te plazhi pasqyrave në shkëmbinj, tek ato dallgët e mëdha. Pra çdo kujtim këtu lidhet me detin. Besoj edhe një kujtim i bukur që lidhet me jetën tënde këtu në Sarandë, kujtimet e tua është që u shpalle Miss Saranda, mos gaboj, në vitin 1999. Ke qenë vetëm 15 vjeç. Si e kujton atë moment? Ka qenë një moment shumë i vështirë sepse isha më vogla në konkurim. Ishte moment i bukur, po dije se gjithë konkurset, se gjitha konkurset, si gjitha fushatarit kanë një luftë të brendshme të vogël dhe un isha e pamësuar me këtë lloj sfidash dhe më bëri mirë sepse më pregatiti për të ardhmen time. Dhe duke qenë kjo lufta e brendshme më bëri pak të më njanojsha, të ndihesha pak e pambrojtur, por si çdo luftë, si çdo keqje që ka ato të mirat e veta, arriva të kuptoj që nuk është bukuria mbi gjithçka, sepse aty kishte femra shumë të bukura, por ndonjëherë ka të bëjë edhe mënyra se si ti mendon, se si ti përqasesh. Ja, erdhën dhe koktele na fal, na ja. Ne që kanë shumë bukur. Këtë boqëllin po e marr unë sepse kombinoj me fustanin. Ja gëzuar. Mirë se gjetëm këtu në Saran. Mirë se erdhe dhe shpresoj që t'ja kaloni mirë këto ditë. Najada, ndërkohë, kjo ishte një moment shumë i rëndësishëm në jetën tënde, po më pas kam përshtypjen që kuptove që dashuria jote më e madhe lidhet me filmin, teatrin dhe ju përkushtove plotësisht kinematografisë ose teatrit, duke qenë se u bëre një regjizore dhe më pas edhe aktoret kemi parë. Cili ka qenë momenti i parë që kuptove këtë dashuri kaq të madhe? Unë nuk e di kur e kam kuptuar, di që e kam patur që e vogël. Dhe ndonjëherë ja bëj edhe vetes këtë pyetje. Dhe realisht nuk e di, se një fëmije nuk i mësohet një gjë, pra nuk e di nga e ka marrë atë impulsin e parë, është një mënyrë e pavedishme që në këtë moshë nuk e kujtoj dot. Leximi i librave, i romaneve, i historive shumë të mëdha, pra pak a shumë pa e kuptuar në mënyrë të pavedishme ka lënë gjurmë dhe më ka ndikuar. Dhe pastaj ti fillon rend në mënyrë instinktive pa e kuptuar. Kinemaja është një dashuri e jashtëzakonshme sepse kur të pëlqen diçka artistike, të pëlqen imazhi, mënyra se si përcillet, sigurisht aktrimin e kanë lënë pak zore sepse nuk mund t'i bësh të gjitha. Regjia është një profesion shumë i vështirë, është si puna e mjekëve. Kjo periudha e pandemisë ka ndikuar drejt për së drejti, sidomos në teatr edhe në kinema, janë të vetmit që nuk janë hapur që pas karantinës. A të mungon sadopak kinemaja, teatri, si e sheh gjithë këtë ndikim? Është një trishtim shumë i madh, sepse unë duhet kisha dhënë një shfaqje teatri që para 6 muajve. Fillon frymëzohesh, ti e ke idenë në kokë dhe je gati si punë e fëmijës që ta lindësh. Dhe në fakti nuk mundesh, sepse jo për arsyen tënde, por për disa faktor shumë të mëdhenj, ti nuk mund ta japësh dhe më duket sikur fillon edhe tërhiqesh. Sepse dhe frymëzimi ndonjëherë është spontan, vjen natyrshëm. Dhe them drejtën, kjo gjë më ka lodhur dhe më ka trishtuar shumë, edhe për faktin që teatri është live, nuk mund të japësh teatr online. Është e tmerrshme. Dhe publiku është e trisht me 50 vet, asa do distancë, apo t'i japësh shumë net. Gjithsesi ne do improvizojmë, unë them që gjithmonë ka një mënyrë. Çfarë shfaqje je duke përgatitur? Mund të na zbulosh ndonjë detaj që shpresojmë që në shtator të vijë në skenë? Shfaqjen po e them në mënyrë të përgjithshme, që është Venecia quhet, është një shfaqje e cila zhvillohet në një shtëpi publike. Është një autor argentinas,
Në pamje të parë, duket një shfaqje sikur autori ka dhënë vetëm skeletin, pashtu si dhe projekti im Kënaqësi dhe Trastis, ku ti kur e lexon, thua çfarë mund bëjë regjizori me këtë shfaqje, sepse duket sikur ka shumë mangësi, pra skenari është i paplotësuar. Po mua pikërisht këtu më pëlqen sepse çdo kush filloi me kthejm në një eksperiment nëpërmjet etydeve, secili i vendos fantazinë e vet, sepse shfaqja të jep dorë dhe ti e sjell dhe në kohë dhe kjo është e bukura. Duke kaluar kohë, duke vendosur shumë projekte, ti mendon të sjellësh një gjë ndryshe. Najada, faleminderit për këtë bisedë kaq të këndshme. Unë të uroj një verë të bukur, pushime sa më të këndshme, nëse do kesh sërish mundësinë për të shijuar disa ditë, edhe mezi po presim shfaqjen tënde që shpresojmë të vendose në shtator. Faleminderit dhe juve, shpresoj që situata e pandemisë të mbarojë sa më shpejt, sepse nga pandemia varet gjithçka, varen pushimet, varen projektet kulturore, çdo gjë. Dhe duke ju uruar dhe juve më të mirën, punë të mbar, sepse di që është loshme dhe i pushim vetë mbara në qoftë se do keni. Do e shijoj maksimum këtë qëndrimi në Sarandë.